Një ngjarje e rëndë është regjistruar pak ditë më parë në maternitetin e Pogradecit, ku një grua lindi një foshi 24 javshe, e cila fillimisht nuk dha shenja jete, por më pas nisi të qante. Mjekja Genta Shyta, për të cilën ka nisur procedim në gjendje të lirë, në kartel mjekësore e shënoi si abort lindjen e parakoshme të fëmijës më datë 24 korrik. Burime nga familja bëjnë me dije se në momentin që lindi, foshnja nuk ka qarë dhe mjekja e ka vendosur në një kuti duke e deklaruar të vdekur. Ka qenë kunata e gruas që lindi, e cila ka mungulli të futej në dhomën ku ishte fëmija dhe thot se ka dëgjuar atë që po qante. Familjarët e kanë marrë foshnjën dhe e kanë dërguar në maternitetin e Tiranës, ku edhe pas disa shërbimeve mjekësore nuk mundi të jetoj dhe ndërroi jetë më datë 31 korrik. Baba i foshnjës ka deklaruar në polici të gjithë ngjarjen, ndërsa kjo e fundit sekuestroi kartelen mjekësore dhe ka marrë deklarim të mjekes e cila ka pranuar që ka qenë abort e më pas ka ndodhur një mrekulli. Ndërkohë dosja është dërguar në prokurorinë e Pogradecit për veprime të mëtejshme.